Për Peqin, vjen Ushtaku, shtyl dhe gol. Shtyl dhe gol në Ruamiqa. Gapon dhe Frasheri, nuk I bën mirë llogarit, topi nuk është prekur. Në mos ka bën nga Ushtaku, por është goditur drejt për drejt nga Allaçi dhe ka përfunduar në kuadrat. Ta shojmë Muça. Mund edhe ti. Prit ta shikojmë për më shumë. Topi në zonë, ndërim me kokë të radhë ka larguar Kasniqi. Më pas përpoqet e Smaili, goditja dhe 1-0. 1-0 të Ruamiqa. Shënon mbrojtësi Dushku. Shënon Dushku të Ruamiqa duke dashur të bëjë një lloj autokritike. Ndaj autokollit që pësoj pas për Sibër, që të shënon dhe, dhe ka realizuar këtë gol fare me të fjalën e tij të treguar si një dhuruës I vërtet dhe natyrisht ja ka dhuruar këtë gol presidentit Safet. Se sa në krijimin e aksioneve sulmuese. Pas një 45 minutësh të parë me rjeta të paprekura, ai I dyti nisi me gol dhe Dushku do të kthejë në rjet një goditje këndit të Kuksianëve. Gol ky që do të mbetet në fuqi deri në fund. Kuksi merr fitoren që e ngjit në kuotën e 28 pikëve, një më pak se Tirana, që është ndalur të dielën në një barazim pa gola në kryeqytet përballë Laçit. Ndërsa skuadrën e 58, pavarësisht rasteve të krijuara dhe të shkuara dëm për Vllaznin, Kuksi gjen fitoren e parë në këtë sezon duke vënë kandidaturën e saj